edhe ama do të urdhëronte hedhjen poshtë të strategjisë së trajtimit të plerave, mbetjeve, me landfill, seleksionim, depozitim, riciklim. Strategjie financuar nga Bashkimi Evropian dhe e faktur si më e mira e kohës. Do të ishte Edi Rama, kreu i organizatës kriminale, që do krijon të grupin e zëvendës ministrave për të shpallë emergjensën. Miqtë e mi, nga 11 zëvendës ministra, 9 prej tyre hodhën poshtë propozimin. Pas kësaj, Edi Rama i pandalshëm në vërbëtarinë e tij organizon me deleguar të ti Artur Metanin mbledhjen e dytë me 50 ministra për sëri në nderin e tyre, 3 prej tyre e hedhin poshtë propozimin. Pas kësaj, Edi Rama mbledh një nga një firma në kryeministri dhe në kundërshtim me çdo ligj shpallat e që quhet emergjenca e vjedhjes së shekullit. Të dashur miq, Edi Rama është kreu suprem i vjedhjes së shekullit. Ja ka thënë Arben Ahmeti, se mbreti, tha Arben Ahmetaj, mbreti nuk jam unë, mbreti është ai që detyroi të firmosin 17 firma në 24 orë ministresh ku ministrave. Edi Rama është kreu i aferës vjedhjes shekullit, sepse buxheti i shtetit nuk kishte 100 dark të përcaktuar. Dhe ai me shpejtësi përcaktoi fondet që do t'i vidhë të zbashku me Rion Velin dhe ministrat e ti. Edi Rama, kreu i organizatës kriminale, për ligji me firmën e ti, Tagaçit, Metanit, praktikën e ndaluar me ligjë, praktikën korruptive të ndaluar me ligjë, procedurën më të korruptuar në historinë e Shqipërisë. Edi Rama detyroi në bashkëvjedhje, organizoi në bashkëvjedhje Agaçin, Metanin, Ahmetajn, Kokën, Gjiklurin, ai zgjodhi për inspiratorin e Tiranës të vjedh kryesisht së bashku me Rion Velin. Ja pra, se si Edi Rama shtroi qeverinë e tij në një organizat të mirëfillt kriminale, ku ministrat, këshilltarët, firmosnin për procedura antiligjore, që lejonin vjedhje, vjedhje dhe vetëm vjedhje.